Detovarët të vazhdojnë të respektojnë orën policore dhe kufizimin e levizjes këtë e thote dhe bilteni zyrtari sektorit për pun të brendshme në Tetov. Nga ku njoftojnë se në regionin më të gjërë të pologut, orën policore dhe kufizimin e levizjes e kanë shkelur vetëm dy persona. Në periudhën e datës nga 2 dheri në 3 april, prej orës 7 dheri në orën 7 në rejonin e sektorit për pun të brendshme në Tetov, gjithsej dy persona nuk e kanë respektuar vendimin e qeveris për të përkufizimin e levizjeve. Në të dofë një dhe në Gostivar një person, pritë të cilave njëri është i mitur konkretisht personi nga Gostivari, të cilët janë privuar nga liria dhe janë bajtur për zbardhjen dhe dokumentimin e plot të rasteve me që rast, kunder 4 personave do të përgaditën para shtresa adekuate në bastën e një 206 nga kodi penal, dërsa numri përgjith shumë i personave të cilët gjende në karantin shtetrore në rajonin tonë, ja janë 410 persona në Tetov, 210 dhe në Gostivar 200 persona, me deklarat të nëshkruar për vetë izolim gjendë 75 persona, gjithësish në Tetov 25 dhe në Gostivar 30 persona. Kras këtyre janë të registruar edhe 114 persona, konkretisht në Tetov 83 dhe në Gostivar 31, me vendim për kontrol dhe mbiqyri nga inspektore ati shtetror sanitar shëndetsor. Gjatë 24 orëve të fundit në territorin e Republikës së Maqedonisë së Veriut është marrë vendim për izolimin e 91 personave, kurse 23 persona të tjerë kanë nënshkruar deklarat për vetizolim.